Complet jocurile de bravo! Tot me t'ha dhënë ty se na e kena se t'me fshirë. Kuka eri? Para kamerave. Para kamerave. Që shumë dërë për para. Që të të tërë. Në gjukere ndorë. Njosa, e njoko në orë. Kjo është, a i riu. E zori vandin. Që dhëmë të gjumit. O, nuk kam kamerë. Që me bukër ojë. Burke. Hello, ku jemi kamera. Të dhëmë, a shkoj lëme. Elham e shkon dhëmë. Drejt, fare, në fund. Ose në banjo. A jenë të fulla që jenë të bota? Më kërë se di që jetë duke më pa, o banë e di që jetë duke më pa, ju të shumë, në më falë, më falë, më falë, më falë. Shtu a ka? Qa lehot në folja? Së di më në? Ajtë se se kena ojnë në fatë rëndësëshme. Ajnë simpatik, i bukër, s'ka është ku shka ma bukër. Aaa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 
në salon, ke vesh një Aljan Miraj që po mdoket. S'ke. O, pret se kemi dikon aty në mes. Hajde, ndjadhu një krejt, kush në ka ardh? Unë e di kush më jam janë. Banori i ri. Na paskar një hajn i ri. Më të është banori i ri? Banori i ri, garam. A, nuk e di unë. Juve? Juve? Po. Juve? Kush është këtë djalë? Nuk e di. Arba. Signor. E njo? Ajde Juve? A, nuk e di. A e din ajo? Jo. A po të pëlqen ajo? A te e s'ka pucin të aso? Më sugut. Do me thonë nuk pëdin kush është? Ja. Haj të kja ma e s'kën të shojmë se nuk pëdi. Edhe ka dhënë a po të pëlqen ajo, që me dit. A me majt, a më s'me majt. Okej. Nike. O, për shëndetë, më në orë. A po bëj ka Juve? Bën, bën! Bën, bën! Pra, banor, Niko është banori më i ri, it's my home dë. A ti ka po mbaju ka kapuçin që kishte këtë qunë, si e këtë? Nike. Nike. Ej, mua s'kën duni me këthy. Jo, jo, se këthej. Mua s'ka është e hajnit, duni me këthy. Moje, moje, s'këtë. A duni me i hajni apeta?